Prej viti 2004 që Shqipërisi grabitën çdo vit mbi 1.5 milion ton naft nga nëntoka e pasur e saj dhe prej 20 vitesh, askush në parlament nuk belbëzon një fjalë nga frika, nga servilizmi, apo se padrinot që kanë hartuar listat që këta vemje të quhen deputet vjedhin së bashku si qenë të ndyrë dhe nuk lejojnë asnjë kone të lejë për këtë vjedhje. Kompania Bankers Petrol është një aferë që çdo vit merr pasuritë të shqiptarëve rreth 400 deri 500 milion euro, sipas çmimit në bursë të naftës bruto, dhe prej 20 vitesh nuk paguan kokrë lekut tim fitimi, sepse kemi pasur dhe kemi ministra financash kokra hajdutësh dhe plerat pështirë që rrinë si të dhjerë për të ruajtur karriket e qelburat të tyre. Në maj 2019, kjo kompani sude u gjobit 100 milion euro nga antikontrabanda doganore, por në kundërshtim flagrant me çdo ligj të Republikës së Shqipërisë. Ja fali ministresha e financave sot ministresh e bujqësisë sude Anila Denaj. Prej 20 vitesh Bankers Petrol, i amerikan, kanadez, kinezve të sotëm, por që në fakt, më rezulton se është i qenëve të politikës shqiptare, për derisa heshtin të gjithë si të dhjerë, ka grabitur 8-10 miliard euro pasuri dhe nuk paguan asnjë lek të infitimi. Shqipëria ka nevoja afërsisht për 700-800 mijë ton naft në vit dhe importon çdo vit për nevojat e saj rreth 500 mijë ton naft nga jashtë, sepse rreth 200-300 mijë ton hyn kontraband nga zagarët e çdo pushteti. Po të përpunohej në Shqipëri nafta që vjedh Bankersi, Shqipëria nuk do kishte nevojë fare të importonte naft nga jashtë dhe shqiptarët do ta blinin naftën gati me gjysmën e çmimit që e blen gjatë gjithë kohës prej 20 vitesh. Si ka mundësi që kjo kompani Bankers Petrol, ku shihen pothuajse të gjithë qenë të ndyrë të politikës që del prej 20 vitesh me humbje dhe nuk falimenton kurrë? Si ka mundësi që askush në parlament, televizion apo në Facebook, përveç meje që më quajnë trap, nuk flet e nuk belbëzon asnjë fjalë për vjedhjen e 10 miliard eurove pasuri të shqiptarëve për 20 vjet rresht? Po mediat që bëjnë emisione për baklava, byrek tas që bap për operacionet plastike të surratit të do palaçoje dhe të organeve gjenitale të fundurinave të shoqërisë njerëzore, pse nuk kanë marrë mundimin të bëjnë një emision investigues për këtë supervjedhje? Po prokurorëve jo hajdut dhe jo të tredhur nga e kaluara e tyre e largët dhe afërt të spakut, pse nuk e marrin në hetim këtë mega aferë? Po opozita që nga viti 2013, pse hesht kur shumica dërmuese e saj nuk ka lidhje me këtë aferë? Meqense gazi u pajtua me lindën dhe u bashkua me flamurin, Albanën, Oertin, po ju drejtohen publikisht, a keni menderet kërkoni një komision hetimor për grabitjen e rreth 500 milion eurove çdo vit nga kjo kompani kineze që ka blerë punësuar plot hale të kësaj politike të qelbur dhe dhunuar? Vjedhur, poshtruar e tallur, rreth 5 milion shqiptarë prej 20 vitesh, nëse nuk keni zinxhir në qafë dhe padrino që ju lejon të lehni me orar, bëjeni kërkesën ditën e njëjtë. Përndryshe mos na çani trapin me komisione hetimore për lëmosh që ju ka falur Rama dhe Linda e parlamentit, se nuk i plas kujt në Shqipëri për sistemin TIMS e për të dhënat e publikuara përveç hajdutëve të ndyrë të politikës, se ju del horlliku sheshit që kanë hyrë dhe kanë dalë nga Shqipëria me trafikantë ordinar apo me shoqet e punës. Nuk i plas askujt për paradën para kamerave të sherrit tuaj hipokrit me ata që u puthët para pak ditësh pasi bët luftë kapsolesh për teatrët pështirë 5 muaj rresht, që të pajtoheshit me njëri tjetrin pas dajakut të 8 janarit 2022, se me ata që gjoja u pajtuat nuk keni qenë kur të zemruar në 34 vite, sepse keni hallet përbashkëta për karrikën e menderes tuaj në parlament. Ndaj heshtni si skuth për ligjin zgjedhor, se nuk keni kurajo të vini në atë sallë nga vota e qytetarëve, por nga lëpirja e bythës së kryetarëve. Shkruan Myslym Urizi.